Në të gjitha institucionet e arsimit para-universitar të qytetit bregdetar, vijojnë përgatitjet për nisjen e vitit të ri mësimor 2019-2020. Shkolla nënvjeçare Shaqe Mazreku gjendet në lagjen numër 11 të Durrësit. Drejtuesi i saj, Gëzim Metaliaj, thotë se në bazë të regjistrimeve të deritanishme, numri i klasave të para që do të hapen për këtë vit shkollor do të jetë 3. Ne do hapim 3 klasa të para, kontingjenti i nxënësve të klasës parë qysh sot është siguruar. Megjithatë, presim dhe ardhje të tjera. Kurse regjistrimet në klasat e tjera janë, ju e dini që bëhen automatikisht, domethënë mjafton me një konfirmim të vogël. Paralelisht me procesin e regjistrimeve, po kryhet edhe shpërndarja e teksteve mësimore, që zyrtarisht ka nisur vetëm një ditë më parë. Ne në shkollë kemi tekstet mësimore të klasave nga e para deri tek e pesta, ku tekstet e klasës parë edhe si vjet janë të reja, ndërkohë që tekstet e klasës 5 për herë të parë do shpërndahen falas. Gjithashtu kemi të paketuara për secilin nxënës dhe tekstet e klasës 2, 3 dhe 4, ka filluar shpërndarja e tyre, po vazhdon me sukses, ndërsa për sa i përket tekstet e klasës 6 dhe 9, ato shpërndahen të përqendruara tek libreria Durra përballë drejtorisë policisë. Deri tani ishte trendi ishte rreth 30% e nxënësve nga klasa 6 deri në 9 kanë rrej tekstet. Deri në këtë moment mund të flasim për mungesë vetëm të një teksti. Shkolla nënvjeçare Shaqe Mazreku është nga më të vjetrat në qytet. Ajo ka nisur të funksionojë që në 1937-ën. Me kalimin e viteve, ndërtesa është amortizuar. Për këtë arsye, është e nevojshme që të kryhen ndërhyrje të menjëhershme për përmirësimin e infrastrukturës. Kjo shkollë hyn te shkollat shumë të vjetra të qytetit Durrësit, duke qenë shumë e vjetër, kërkon dhe shumë mund, mandje shumë shpenzime për ta mbajtur. Kemi problem të racën e shkollës. Gjithashtu, me ardhjën e dimrit do paraqitet si problem edhe linja elektrike, sepse ne ngrohemi me korrent në shkollën tonë. Po për momentin, taraca e shkollës duhet riparuar më njëherë. Drejtuesi i shkollës Gëzim Metaliaj, me gjithë mangësitë evidentuara, siguron që në 16 shtator, në këtë institucion arsimor, gjithçka do të jetë gati për të mirëpritur nxënësit.